Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, ndodhet në Hagë për të marrë në pyetje nga gjykata speciale. Veseli do pyetet lidhur me luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Përpara nisjes, kreu i PDK-s tha se ky është një moment kyç për të rikonfirmuar pastërtinë e luftës së popullit të Kosovës. Çdo luftëtar i lirisë është krenar që ka pasur fatin të i shërbeja dhejut vetë. Edhe une jam shumë krenar, e falenderoj Zotin për këtë. Dhe, duhet të them, të rikonfirmoj edhe njerë, me asë një gjë nuk e ndroj asë një pjesë të asaj jetësime krenare. Historia ushtrisë lirimtare të Kosovës është historia e së drejtës e popullit të Kosovës për liri dhe pavarësi. Kadri Veseli, një nga udhëheqësit e ish ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe ish shefi i shërbimit informativ, është një nga zyrtarët më të lartë të thirrur për të paraqitur në Hagë. Deri më tani janë paraqitur mbi 100 ish pjesëtarë të UÇK-s. Edhe kryeministri në detyrë i Kosovës u thirr për të dëshmuar në momentin e marrjes së njoftimit Ramush Aradina i dha dorëheqjen, duke çuar vendin në zgjedhje. Gjykata speciale u miratua në fillim të muajit gusht të vitit 2015 nga Parlamenti i Kosovës.